Plani për të eliminuar fizikisht dëshmitarin e mbrojtur të drejtsis luftareqe, ka alarmuar prokurorin e posaq me kundër krimit e korupcionit. Në vendimin një dite më parë për të lënë në që li e lëton Goskovën, i njohur si reqi i korqës, spaki ka dëshmuar gjukatës edhe planin për eliminimin e reqit. Në kërkim është shpallur shtetasi e kë, i cili besh me Goskovën kishtë të hartuar planin për të korruptuar luftareqin në përmjet familjarëve të ti në mënyrë që të ndryshon të dëshmin për tre vrasje të bujshme. Prokurori Altin Dumani, bazuar në jetime, ka thënë se nëse luftare që nuk do të hishtë dorë nga statusi i dëshmitarit të mbrojtur dhe të ndryshon të deklarimet lidur me personat e përfshirë, në vrasin e Kludian Seliut, Eva Edin Lames, a i duhet të eliminoj brenda burgut të drenovës në korç. Eliminimi reqit si pas pak, do të kryoj me agent Helmues që do të futëshin nga jashtë burgut, në përmjet një polici, ku në shpërblimit prej 100.000 euro. Por kjo plan disa javor ka dështuar, pas e spak ka mundur të siguroj informacion, nërsa polici që do të përfshihi në këtë skem, ka rëfyër detajet e këti plani duke u bërë bashkëpuntori dyti drejtsis. Pas kësaj situate, spak dhe drejtoria e përgjithshme e burgjeve, ka ndërmar masa të shtuare për sigurin e jetës e reqit, duke e vequar atë nga të burgosurit e tjerë, ndërsa ushimet do t'i kontrolohen para gjdo vakti po ashtu burgjet ka ndaluar futin e gjdo sendi në qelin e reqit, teksa në vijim do të kontrolohet nga tre oficer policie. Lufta reqit është një nga shtatu pandehurit e spak, të cilët në në operacionin, asgjë nuk harrohet, janë dërguar në gjukat si autor të grupeve kriminale që e ekzekutua në vitin 2005, Klodian Salion, Bajdin Lamen dhe shtetasin Artan Arsi. Mes të pandehurve të cilët implikohen nga dëshmia e lufta reqit, janë Viktor Bajraktari Meraj, Emiliano Shulazi, Indrit Aular, Lulzim Berisha, Plaren Dervishaj, Indrit Rusi dhe Vet Luftareqi.